Elira, drita që nuk u shua kurrë. Në një fshat të qetë, mes kodrave që mbanin erën e kujtimeve, jetonte një vajzë me emrin Elira. Ajo ishte vetëm 4 vjeçe kur nëna e saj u nda nga jeta. Një dhimbje e parakohshme, një mungesë që i la bosh çdo cep të shpirtit. Që atëherë bota e saj ndryshoi. Nëna nuk ishte më për ta përqafuar në mëngjes, për t'i ndrequr flokët para se të shkonte në shkollë, apo për ta ledhatuar kur kishte frikë nga errësira. Elirën e rriti vetëm babai i saj, një burrë i heshtur, por me një zemër të madhe. Ai punonte ditë e natë, në shi e në diell, që vajza e tij të mos ndiente kurrë mungesën e dashurisë. Ndonëse ishte i lodhur, çdo darkë i lexonte Elirës një histori. I përgatiste ushqimin e preferuar dhe i thoshte, "Ti je gjithçka që kam." Por Elira, sa herë dëgjonte fjalën nënë, ndiente si t'i dridhej zemra. Ajo nuk qante me zë, i mbante lotët përmbrenda në heshtje, si një rrëfim i fshehtë. Shumë herë, kur askush nuk e shihte, shkonte në varrezë, te varri i nënës, ulej përballë dhe i fliste sikur ajo ta dëgjonte. Nënë, sot mora notën më të lartë në shkollë. U përpoqa shumë, ashtu siç ti doje. A jam ajo që ti doje të bëhesha? Fjalët i dilnin me zë të butë, por zemra e saj rënkonte fort. Dhe prapë kthehej në shtëpi, fshinte lotët dhe përqafonte babanë, me një buzëqeshje të ngrohtë, sepse e dinte sa shumë sakrifikonte ai për të. Vitet kaluan dhe Elira u rrit. Ishte nxënëse e shkëlqyer, e sjellshme dhe e dashur me të gjithë. E mbante gjithmonë kokën lart, por kurrë nuk harroi se nga kishte ardhur. Kishte një forcë të brendshme që frymëzonte të tjerët, një dritë që vinte nga dhimbja, por që ndriçonte dashuri. U martua me një njeri që e vlerësonte për shpirtin e saj dhe së bashku ndërtuan një familje të bukur, me vlera, me ngrohtësi dhe mbi të gjitha me dashuri të pastër. Elira u bë një nënë e përkushtuar, ajo nënë që kishte dashur gjithmonë të kishte pranë, dhe çdo ditë përpiqej të jetë shembull për fëmijët e saj, ashtu siç kishte qenë babai për të. Ende ndonjëherë shkonte fshehurazi te varri i nënës, ulur përballë, i fliste me zë të qetë. E ndjej që je krenare për mua. Unë jam ajo që ti doje të isha. Dhe gjithçka që bëra, e bëra me ty në zemër. Sepse Elira nuk ishte vetëm një vajzë që u rrit pa nënën. Ajo ishte dëshmi e gjallë që dashuria, sakrifica dhe besimi mund të formojnë një jetë të bukur, dhe kur fillon me dhimbje.